Oh my God. Puqe një? Fuck. Oh my God. Ik se qipa mo. Ik se vishë era shurë pjedhë rrofë. Nuk e kam bë shurën hiç. Qisha rrofë. Kari. Ik se qipa rrofë. Ku e gjete shurën? Po të kari. Ik era tha ti pjedhë rrofë. Është në bazë e Qipa mo. Ik era shurë rrofë. As nuk e. Më tërë qime qifsha rrofë. Prit më se ta kisha la për ty. Qifsha rrofë. Po ti, Pjedhë rrofë. ti let e ke bomba. E era rap qime. Kja e shumë maka si ti per pjedhë motre. Ik se të qiva rrofë. Hajde merë në Fare nuk ma Hajde ma ner. merë në gojë. Pse ki një rrot Jo s'ma ne, po maka ti pshijet keqe. Fare nuk ma ner. Fare, Ik se fare, fare. që... Fare. Ik e motër qime. Pse ki një më rrot kari? Era pidhi ti me era. Hajde ulu, hajde ulu, hajde ulu ma merë në gojë, jam mon. Pash kokë, kokë familjes ulu. Ulu ti poshtë, futu ma merë në gojë. Hajde. Po vetëm një herë, la. Po një herë, Një mërë herë, karë. Një herë. Një herë, një herë, ju dy, hajde. Ulu, hajde. Kine lam nam. Ulu, për gjithë sa ti ke era portës, mërë karë. Sa ti ke era portës. O, zoti. Një sekundë. Prit një sekundë, prit me kara. Prit se më gize loce. Prit moj. Futu poshtë tani. Futu poshtë. O, sa rrot kari. Futu poshtë, merë më gojë tani. A vazhdo më këputë e qipë. Ha. Jepi. Ha. O, vazhdo prave bolet, qipë sharo. Që të më këputë. Jepi. Jepi. Thash vetëm një herë, jo. Hajde më vari kajnë, se s'thej ti i herë të ta bëjnë gojë, thej shumë. O, që më eksitove ta më kësha pjedhi. Hajde dhe, hajde bëjnë dhe bëjnë dhe dy tre herë. Ha. No, baby, se marrë vesh po të Po kush e do të pa më i karë, se do të pa njëri. Mere. O, që marrën qethë me nërë fami. Është ma fika të matin. Mos, s'ma mos. Sa që është mërzit është pysh ma qove karin. Pjedhë. Ta më kësha bërë. Po të gjithë e pak si shumë e si shihet keqe. As një shije nuk kam, nuk di unë çfarë bjedhë. Vesh i brek të karë se po dal pa brek. Ta kam posu të rrisporë. Na u mbjellën gishtet, ata qifsha motrën. Qifsha harët në pjellë me që gishtet, qifsha rracën. O, zot. Ti të shtoj jetën. Ah, qifsha bi vesha dhe brek, ti futa dy këmbë me i vend. Ah. Qa? Bravo, u tregove burr. Ah, U ule poshtë tavolinës. normal. Bravo. Ke pidhi, s'ka burrni. Je tregu burr. Tregohet burrnia ke pidhi. Burrnia tregohet në tjetër vend. Jo ke pidhi. Jo do të ma respektu. Bravo. Ha? Le pije, bre, le piva më po mati si ti pshije, burr. As i shije nuk A, ma se kishi ti vllai shije, kare. Qa shije marr? A, qifsha. Jo shije të kështu erë, jo, po i shije kështu. Hej, so. Mbase është nga e ardhura që kam bërë çfarë. Ke po shurr. Kam ardhur. A, po jo me po ka vetë pidhi, se pidhi është i pisë i kare. Nuk është e pisët. Po është e pidhi i pisë, si qive Ne rë. kena acid që e pastrojmë, pidhi pastrohet E vetë. thot gjithë bota. Pidhi pastrohet Po të vetë. ishim qi live, ishe shku live i 40.000, 70.000 veta. Po që do? Ka të marrë kare. Ha. Ti ke 70.000 vetëm këtë kohë, di se s'bone kare, ka rau TikTok, nga si përpara. 70.000 vetëm, të ta fut karin pjellën. gjithë TikTok. Kishe, po kishim lesë, kishim thy herë rekord, kishim qirë, po ishim bo viral në gjithë botën. Ja. Me rëp shpi kishin kërku për intervista në Angli. Ha? Çifti porn star live TikTok. Ah. Një herë ma hipit, një herë ta hipi. Si nga mirë, këta femët kanë një gjë se kur pinë e hupin kontrollin, s'din ç'a bojnë. Se janë vetëdijshme. Të dy Po goda. Lena me su bënë tapi, qive rëp. Ha. Tapi e bënë rëp, shpjet janë rrëllusi. Pushove tapi mu, unë s'pushoj. Sa shkoj? 330, 430 mijë views. Ma e kapim gjysë milionshin sonde me rëp shtëpie. E kapim gjysë milionshin. S'erdhën ato rëpqimat e Kosovës. Pjedh ropsha, keq urrelca. S'erdhën rëpqimat. 70 kjo thot e bon, thot me bon. Ma e shi live, për më rëp shpi është kënëre. Se me bon, ma ti ta më të sigurt njerëzit, ashtu është prandaj live-in. Pa më po edhe ajo duhet. Ha? Po qi live qera. Po qa ka mi vari kajnë plasi pjedhi. Mm. Vaj me kajnë. Ta lepiva se lepiva pjedhi, me qa Oh, pjedh motre je. Lum. A hënë kësha pjedh, me sa minuta hapen të giftet? Për uh, 7 minuta. Le të shkon, thot, Po ta ti qa futem laja, vlla, thot. po mrena që Le të shkoj, thot, Jo ta më laja, se thot, pastër e kam, nuk e di Jo unë më e çfarë ka, po ka një tip shije kështu. Ky po. më duket e Jo, futi, jo. e futi llapën brenda në pidh, edhe ke ndjer kështu. Pa di unë është i vari kajnë ku e Femra, futa. Ku vi aq thellë unë ka acid. Ka çik acid. A vjera gut. No të hëngsha se. Ma era dhomit nuk në era. Jo, jo tani. Aha. Asa, mirë kam dhoma. Kem ca lek, ca gjona për të reziti kisha rregullu krejt. Më të shoh? Ha? Mirë, ke. Kena shnetin e varikarin. Njerëzit qia rëp s'kan ka me dur. E sy. Oj qik flogu, oj qik kogu. Le pas stërvitje i pjedh more. Do të bëj stërvitje. Oh, sha, pjedhin. Do të bëj stërvitje i gra. Do të qi egër. A sha që atjërë që e kam kur bëj stërvitje, si të kam qi, ma forë herës tjetër. Futja kar një herë për respekt, thot njoni, është patriot jem. Ja thus pastaj e patriot. Po mi qove 200 euro, t'ja fusë dhe për ty. Mi qo 200 euro që i fshara, pëse si e gjo. Ta haj i drek me zyshën nesë, a kisha hangër i drek me mu? Torturova, vari kar ki hangër, a? Gjana pa lidhje. Sot të të sallatë ma ke shpif. A, do të qas nesër, do të hash kështu. Do hash në një, në një mish tamam boje live. A me të qes vari karsës. Për se të shio, thot ai patrioti për të shiti, pa për respekt e por për mu. A e di sa ka fuqja t'je burgër të motra. Ma ka po zoti rris tash jam josht, a shiti në i pjell, në i lek, në i gjo. Me më po mirë se kam fuqja t'je në burg. Në burg të shi që me më borë. Sa më pishe do të pjelli, po në josht. Ka bo të bo vjetë burg do dhe motër. As bufet se kam ndru rëp të motra, vetëm të shi pjella që e shumë ka mungu pjelli, 12 vjetë. Sa i notin vjetë se kam ndru që të bufeja, loja, si fshar rëp. A thike bukur, jo? Si ke A të po pëlqen, akoma? a të pëlqen kjo thika? Ha? Po si ajo bluja që kishe. A është e mirë, ja, e ka qenë më e mirë. Mm. Edhe një të bardha kishe. A se po vijon nesër, hajde. Kalo zyshën, thot, orgazëm, thot live. E kalo shpejt kjo me nërë modër, si del pidhi, gjerë shu janë zerë, janë zerë në presion, përse ku ka shpu në i, në i zorë rrujtit. Është ndjesia, femra e ka të vend ku ka Po një ndjesi. qëtë, për qëtë tërheke unë mërë fëjë se rri me mu, drejtën. Një rot kari për ndaj. Ha? Për që si jam këshu kaj drejt për drejt, ti thëmë gjona trësh, e se qi mirë. Është ndjesi, nuk e di, jam me Pse po i fiksu me mu? Ku di Se është ta dine ndjesi? këto tjera sekretin, se nështë po vjen në njona, tregoj drejtën. Ku e di është ndjesin, si ngjit, si... Pëlqen, a kupton, kur qia, a kupton, tërhek ajo lëkura ime në lëkurën tate. E ndjen. Mm. E kum puth. Mm. Dhe kajnë ti dhe kum Në fakt juve femra sa më shumë mos t'ju rras shkari, mos ju veshën rëndësi, ma shumë dashuroni ju. No, unë dashurohem me kajnë ti. Me karin pi. Lën lek. Ja, ma qa lek. Qa lek shë burë. Qa lek shka mos me s'ka. Kjo vetëm don t'i japsh një gjë me hangër me pi, është fiks. Nuk do kajnë ta. Po s'kryq, po si zëta, po s'mi njerë familje, që shumë. Po ja, shikë si u kena juve femën, pavarësisht si i shaj, femna rëp të modë, mos me konë femna, s'ka kuptim jeta. Për ne ka kërju zoti, femnën me moshkullin. I që ta që pik pjellë rëpë, sa gjata i ke vu. Mërte? Qif sharap, qaj që pik shia rëp si me kënë çadër për shi. Shia mos me qenë në istre lokali. Oh, shit, se të lëmë kur i... Shia motrën pjellë. Po i kam sytë e vegjël më kur s'kam që pik. Kështu kam atë, kështu kam edhe, kam i fytyrë të lezetshme kështu kokën, e sheh? Me mënyrë të qefmes. Ha? Kam ti para të syt. Ti rot kari. Ai hoqë tani dole qira pse të rëndëstit. Mashkull, fytyra më bukur.